Sa herë do të festojmë ditën e pavarësisë, aqherë do të kujtojmë dhe patrioten, adhetaren Marigot Posio. Poeti profesori Lutfi Mema sot vinë me poemën që mban titullin Rreth flamurit ishit mbreth, po zëmbrat kishit flamur. Thonë nga paja e nusëris, Marigo flamurin zore, Shqiponjën kishe qëndis në flamurin përfitore, se vure syri në gjumë ti marigoa të natë, të pregatisje flamurët Shqiponjë e duar artë, duke ngjyrosur flamurin dhe Shqiponjë me dykrerë, Marigo ty të ndrinuri në sy kishe pranverë. Në sy kishe agimet që vinin për Shqipërin, kishe lulet e çdo stine, qelnin me pavarësin. Ndrin flamuri drit agimi në dorën e Ismail Qemalit, zëri ti si bubullim u shton deti zgjohet mali. Në Vlorë Ismail Qemali, për mbi male hedhvështrimin, Shqipërinë e shpat mos varme, Shqiponja nis fluturimin. Si sirenë buzëdetit, marigoti buzëqesh, ecë në dalgët e jetës, djelë shëndrin mi disëresh. Trondit një tërmet i rëndë, Turqia në djenë drithërim, Shqiptarët gjithë një në këmbë, i kam buluar gëzimi. Që flamuri unë i kuqë, që ky simbol i lirisë, që bashkoj zembrat e pushkët, zgjon frymëmarrjen Shqipërisë. Me ky laf të bardhë borë, zbritën në Vlorat a Lebër, ti u stampoje Shqiponjë, ata shtohen, ngjishen zembrat. Stampove 500 flamur që Vlorën e zbukuruan, adetarët supergjunjën, këtë ditë kanë ndëruar. Flamurët si lullë kuqe, pranë verë me lullë sjelin, Vlorën e veshin si nuse, rrugët janë bushur me djelë. Me flamuj në dorë krenar, krashtrënguar gegetosk, ti dhe ata zëmrët zjarë, kënga ju kam bledhur tokë. Gjokë si malit majesh këmbit, skuqet nga i flamur, deti dërdet shkum margjendi, për flakej, gjith, ajo udh. Vlora me flamur veshur, syte saj mbushu me drit, thëret populli mbledhur, lumë thine për këtë dit. Në qjellë hëna e bukur, për edh saj yjet valzojnë, Vlore ke të buar muzgun, agimet të lumë të rojnë. Shumë nëntore do të vinë, ti do ngrihesh si Shqiponjë, a i flamur do të pri, brezat që para marshojnë. Marigo, vitet që vinin, ti do të vuash nga sytë, së mundja të merë shikimin, që flamurit i dhe dritë. Ata sy që ndrisnin yjet, mbetën në atë flamur, që valzon lartë në qellë, lulëzon në çdo shkëmbë gurë. Vlora me lotë në zvërnec, të çon nga jeta undave, pushon në një varë të thjeshtë, por me histori të madhe. Marigon në buste gjallë, kështu ti mbetë për jetë, me një bukuri të rallë, Shqiponje të e qëndisur, fletë. Degë pëmësh si kuror, marigotin dritë lësë shonë, velorie mjegule holë, dërsa ti por e zatonë. Koha si lumë do të rjedhë, ajo ditë sarohet kur, rreth flamurit ishit mbledhë, por zemrat kishit flamur. Urime, profesor Lutfi Mema. Urime.